S'ka fillu akoma loja, akoma s'ka fillu. Jam ju vesh. Po e para, duhet t'ja spjegoj loja e Vesh të radhës. shtrëngoj bre dhe jerë se s'po bjen shke. Okej, leja mas vesh, Albatriti duhet ta rregulloj. Jo se mi qëtë vesh lapës, shi. Pra, Po edhe nëse bjen ajo musu merr me toke. loja e tretë e radhës është veshja e bebeve. Le, pëshon, po. Garuesit kanë para vetes tri bebe. Ata duhet t'i veshin sa më shpejt. Buk ftyrën. Ekipi i cili i vesh komplet bebet, atëherë duhet ta shtyp gongun. Qoftë se diçka keni harru e humni lojën, kështu që Nëse kryn kujdes. gondi ma herët, na si kry nas, do t'mi mshu. Kur Jo, kryn, komplet po. Madridi, çfarë Komplet kuzhinieri, ekipi, po, edhe në qoftë se dikush e kryn ma vegan. herët, mundet me ndihmu tjetrit. Shumë E keni vegetarian. qartë lojën? Loja është e qartë, gjithçka është gati para se të fillojmë, ju të tregoj edhe për rezultatin. Deri me tani rezultati është 15 me hiq për ekipin e kuq. 15-0. Kjo garë i ka 10 pikë, shumë lehtë e keni me barazu rezultatin, me dy sfida e barazani. Jeni gati? E presim edhe countdownin edhe le të filloj gara. Ta shohim Loja po se fillon. kush i Për punë të shtëpia më 5, mirë. 4, 3, 2, 1. Loja starton. E ta shohim tani kush është më i shpejt dhe më i aftë për veshjen e bebeve. Po s'po më qelen këto. Nuk ka nevojë për ndrim të pelenës. Me rëndësi është që të i vishni bebet sa më shpejt dhe sa më mirë. Shikon për i me. Dhe shumë orano. Publiku me një përkraje për ekipin e kuq, që është duke fituar deri tani. Riva dhe Artani deri me tani janë më të partë. O, s'pi hinë që të ubra. Ai ko morë dhe. Artoni dhe Ryva deri tani më të mirët me bebe. Edhe Gramosi është shumë afër, S'pi bën tamam veç kjo. ndërsa Riva edhe Adelina shumë mbrapa kanë mbetë. Shohim kush do t'jetë më i shpejt në veshjen e bebeve dhe në prekjen e gongut. Goldi shumë Ekipi afër është. kuq apo ekipi kaltër që duhet t'i fitoj pikët. Ka shti këjave dy kom me një kom. Nëse këto kukulla do t'ishin bebe të vërteta deri tani Gutu, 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 gutu. do të pësojnë ndonjë thyerje. Sot janë vend. Albatriti është shumë afër, Albatriti shumë afër. Ekipi i kaltër diçka është bllokuar më duket. Edhe më tej nuk kemi asnjë kompletim të veshjeve edhe pse ekipi kuq duket më afër. Publiku pak për krahë ju lutem. Ekip Skifter ekipi kuq janë shumë afër, vetëm edhe Bena Ekipi i kuq po sa ta përfundoj duhet ta prek gongun. Gati. shumë afër. Duhet ta prekni gongun nëse dëshironi ta kompletoni lojën. Gran, gjithë e qërop. Adelina ja thej kokën bebës vet në tavolinë. Se i ka këto Edhe më tej nuk janë kompletuar gjitha veshjet. Ma shpejt, ma shpejt. Ama nuk Edhe një herë po e përsëris duhet ta prekni gongun në fund nëse e keni kompletuar veshjen I hubi koma. për t'i dhënë fund lojës. Goldit i ka ra një bebe shumë e shtirë. S'po vishet. E shka kemi vesh? Kush është më i shpejt a thua? Shko, mëshoj. Shumë afër. Ama jo se kjo nuk i bën, është shumë e vogël. Kjo shumë është Okej, në rregull është. Kështu që jena në rregull. Gjithja qëtu edhe shka. Shka, shka, shka. Albatriti i pari. Bebet e ekipit të kuq duket se janë veshur dhe mund të vazhdojnë me skim. Dushti pak, dushti. Dushti ka pak, dushti. Puq, Pra fitorja i takon ekipit të kuqve. Arritën t'i veshin tri bebe shumë shpejt. Publiku një duartrokitje për dy ekipet garuese. Një duartrokitje më e përzemërt, ju lutem publiku. Ekipi i kuq pa konkurrencë deri tani.